Ushtria shqiptare nuk është angazhuar vetëm në garantimin e ndalim qarkullimit. Në emergjencën e shkaktuar prej koronavirusit, forcat ushtarake kanë kthyer vëmendjen në shpërndarjen e ndihmave për familjet në nevojë. 2850 pako janë shpërndarë vetëm në pak ditë në familjet e prekura nga tërmeti në vetëm 4 ditë. Ministra Olta Gjatshka apeloi që në këto ditë të ruhet higjiena dhe të bëhet sa më shumë kujdes për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Për të përballuar këtë situatën e vështirë, do t'ju asistojmë gjatë gjithë kësaj periudhe. Vetëm një amanet kemi, respektoni rregullat. Forcat e armatosura kanë vijuar me operacionin në ndihmë të pensionistëve dhe familjeve në nevojë. Familjet në vështirësi për të marrë ndihmën do të duhet të apelojnë pranë bashkive të tyre, më pas listat me emra u përcillet shtapit të emergjencave, të cilat vazhdojnë më pas me shpërndarjen e ndihmave.